Midis Rusisë dhe Ukrainës kanë qenë shumë shtete që kanë kërkuar dhe janë përpjekur të marrin rolin e ndërmjetësimit, her për interesat e veta dhe her për ambicet e tjera. Kësaj here topi është në fushën e Gjermanisë. Kancelari i Gjermanisë Olaf Scholz ka thënë në një intervistë se ai dhe presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky janë dakord që Rusia të përfshihet në një konferencë të ardhshme të paqes që synon të jap fund luftës në Ukrainë. Scholz bëri thirrje gjithashtu për rritjen e përpjekjeve për zgjidhjen e konfliktit. Unë besoj se tani është momenti kur ne duhet të diskutojmë se si të dalim nga kjo situatë lufte më shpejt, se sa është për shtypja aktuale, tha Scholz, duke folur për televizionin publik gjerman. Me siguri do të ketë një konferencë të mëtejshme dhe presidenti Zelensky dhe unë pajtohemi që ajo duhet të jetë një me Rusinë të pranishme, tha i. Një konferencë më pas me ndërkombëtare paqes në Zvicër në qershor përfundoi me 78 vende që shprehen mbështetje për integritetin territorial të Ukrainës, por e lanë të paqartë rrugën përpara. Scholz po përballet me shumë paganajsi politike në vend për mbështetjen e qeverisë së tij, duke përfshirë paratë dhe armët për Ukrainën, pasi partitë populiste që kundërshtojnë armatosin e Kievit do lumin në zgjedhjet shtetërore të 1 shtatorit, në kurriz të partive në koalicionin e tij qeverisë së tre partiak.